presidente Republikës, i jep Zotit Filip Guraziu, titullin Kalorës i Urë të Flamurit, në shenminjoje dhe versimi për kontributin e matë, si një nga basketbolist dhe spikatur të ekipeve 7 nëri Vlasnia dhe ekipit kontarë, lojtarë një teknik modern dhe basketbolit i papërpullur i guzimshëm e fitimtarë, shëndu frumëzimi jo vetëm në fushën e lojës, por dhe në karjerën e ti si intelektual dhe qytetar i matë. Presidente Republikës, Gjermet. Sot është një ditë e veçantë për personin tim, edhe unë dëshiroj që zotin Ilir Meta, presidenti i Republikës së Shqipërisë, ta falënderoj përzemërsisht, jo vetëm për nderimin, por edhe për vlerësimin me këtë medalje kaq të rëndësishme, sikur është medalje fitore. Gjithashtu dëshiroj të përqësoj dhe të shpreh mirënjohjen time për punën e presidencës gjatë mandatit të zotit Ilir Meta, që ka qenë shumë e ndihmshëm dhe shumë e vëmendshëm për vlerat e personazheve në fushën e sportit dhe kulturës. Gjithashtu, dëshiroj të nënvizoj që ky lloj trajtimi merr rëndësi edhe shumë të madhe në situatën që ndodhet sot shqiptarizmi në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe në botë. Sepse kjo që menton atë vlerën e madhe të komit shqiptar, identitetin, dhe i shërben kujtesës historike, që mënyrë që ky identitet të jetë gjithmonë në ndërgjegjen e njerëzve të cilët e donë në dhëtë të tyne. Së fundi, jo pëse e lashë për në fund, po pëse ju jeni të afërm, me mua jeni ma të afërm, dhe shojë të ju falenderoj gjithve me gjithë zemër, për nërimin e malë që nga keni bërë sot që keni ardhë të. Kjumë goja. Edhe, dhe shojë të falenderoj edhe shëqatën e të përstëmungën politikë që më ka qenë nërë afërm për këto probleme. Edhe i herë falimderit të një president. Presidenti Republikës, jep Zotit Astrid Zaganjori, titullin Mjeshtër i Madhë. Në shenjë vlerësimi për pasionin dhe karjerën e suksesshme si lojtar basketbolli i skuadrës Vllaznia dhe ekipit kombëtar, i dalluar për lojën cilësore, korrektësi në fushë dhe për rezultatet e larta në klubin sportiv Vllaznia. Presidenti i Republikës, Ilir Meta. Presidenti Republikës, i jep Zotit Arben Moja, titullin Mjeshtër i Madhë, në shenjë vlerësimi për rezultatet e larta të arritura në sportin atletikës, kampion e rekordmen në garat e kërcimit si gjati dhe 10 garë, me ekipin e klubit sportiv Vllaznia dhe ekipin kombëtar, lojtarit kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti Republikës, i jep Zotit Arben Moja. Dhe më tullë po përmende ka një që nga pojnë një gjatë rrugës tërën për 20 vite sportit të ndjetës, nuk më të rikua përmende me Vilan Tufi, Kristime Bezici. Një respekt të veçant edhe ata që kanë kënë si të mërë bërë vjetë dytë për prejtë tonë që nuk nga kanë për mua si herë që të vazhdojmë rrugën tonë drejtë sportit. Dhe për në fondë, dhe është një falenderim për familjen time dhe të gjithë pranishmit të nësallë. Dhe e falenderim për një. Presidenti Republikës, i jep Zotit Artur Laga, titullin Mjeshtër i Madhë, të kontribuim dhe rezultatën të gratën e përshpikje, sportisti spikatur i klubit sportiv Vllaznia dhe ekipit kombëtar,
kampion dhe rekordmen, përkushtuar dhe me rezultate të larta në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti i Republikës, Ilir Meta. Ndërkohë, falenderoj të gjithë pranimshmit. Kështë të përkushtnesh dhe të falenderoj në vratëtor presidentin, nësi pakem edhe një ish përshkinës. Kryetorin e bashkisë, shumë respekt, dhe deputetin Agron Qela. Kam një falenderim veçantë dhe kër presidentin e shtamës Elez Gjosja, cili ka marrë nga Tirana me në respektu. Falenderim. Presidenti i Republikës, i jep Zotit Jetmir Fuqi, titullin Mjeshtër i Madh. Në shenjë vlerësimi për veprimtarinë e shkruar në sportin e boksit të klubit sportiv Vllaznia dhe ekipit kombëtar. Kampion dhe një sukses që në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Trajner me rezultateve të larta në boksin e femrave. Presidenti i Republikës, Ilir Meta. Ardhja deri të këtij titull është si rezultat i furnizimit të mirë si sportist me trajner dhe liçën publi deri në momentet e fundit që më sa kolaj boksin. Por i falenderoj i veçantë është edhe i familjes time. Gjithashtu dhe shokët e mi, të cilët kanë qenë gjithmonë motivimi jem për sportin tim, falenderoj së bëjush, edhe një falenderoj i madh i disa personave që nuk ndodhin këtu për arsye të Covidit, ju falenderoj gjithmonë.